Fatos, vëzë mikrofonin. Tas, tas, tas. Ai kush i mikrofon ma mujt? Po. Hajde mu ma shtë. Veç të edhe. Qa, ma? Faleminderit shumë. Nuk kam e një lajm. Mujna. Okej. Atëre, mirëmëngjesi, përshëndetje të dashur qytetarë të kryeqytetit, të nderuara media. Faleminderit sot që keni ardhur këtu në ishullin urban, në punishtën e ishullit urban, ku për fat të keq, prap punët tona po bllokohen. Domethënë, po i bllokojmë 30.000 banor, 30.000 qytetarë të kryeqytetit, me ju kriju mundësinë me kalu të sigurt prej anës të Arbërisë në qendër të kryeqytetit. Kujt po i pengojnë këto punë? Qeveria vazhdon për çështje puro politike me blloku kryeqytetin. Derisa të njëjtën kohë ju jep leje sektorit privat. Çfarë hipokrita, çfarë hipokrizie? Ne kemi kry projektin, kemi nda buxhetin, kemi fillu punimet, po vazhdojmë punimet me intensitet e ata vinë edhe e bllokojnë kryeqytetin në mënyrë të jashtëligjshme. Nuk do të lejoj si kryetari i kryeqytetit që të bllokohen më shumë se gjysmë milion banorë të kryeqytetit nga njerëz që janë të paaftë, që nuk ja dojnë të mirën këtij qyteti, që nuk ja dojnë të mirën këtij vendi. Prandaj, e ftoj prokurorinë që të ndërmarrë masa të menjëhershme, të gjithë këta bllokues e sabotues me shku në prokurori. Faleminderit shumë. Kryetar, për cilat shkelje po bëhet fjalë, sipas inspektoratit? Faktikisht nuk kanë asnjë bazë ligjore, domethënë thirren në dokumenta që nuk ekzistojnë, nuk kanë asnjë bazë ligjore dhe vazhdojnë me bllokada për çështje puro politike. Kjo është e papranueshme, prandaj edhe ftoj prokurorinë që t'i marrë në pyetje këta zyrtarë që përdoren si piuna nga qeveria për me blloku kryeqytetin. Ne tash do të vazhdojmë me punë, ju kërkoj falje se duhet me shku me vazhdu me punë të tjera, qysh po vazhdojmë edhe me sheshin George Bush. Çka ka ndodhur me sheshin George Bush, masi veç e përmendët? Edhe aty ku pas kohe Po pikërisht edhe kjo është një lojë, aty nuk ka asnjë bazë ligjore për me u blloku, as ajo. Domethënë asnjëra prej projekteve që ne kemi bo nuk ka asnjë bazë ligjore për me u blloku. Domethënë ne po vazhdojmë me punë dhe do të vazhdojmë me punë, nuk ka asgjë që ndal kryeqytetin. Prandaj po them, e ftoj prokurorinë që këta njerëz që bllokojnë t'i marrë në pyetje, t'i ndal, t'i ndal. Në prokurori? Do ta dorëzoj më njëherë. Po, kryetar, e përmendët që qeveria po ju jep leje kompanive private për Po, pikërisht, ne derisa ne bllokohemi këtu ose vazhdojmë u blloku, mos me na u dhon leja, këta thirren këtu, thonë që ministria duhet me marrë vendime, a ndërsa për sektorin privat jepin pëlqime vetë. Më falni, po vazhdojmë, ke marrë normal, po vazhdojmë punë edhe do të vazhdojmë me punë, domethënë nuk ka pas asnjë çështje jo ligjore në projektin e sheshit George Bush. Pra krejt këto janë lojna për me na pengu, për me na vonu, nuk ka asgjë jo ligjore. Ne do të vazhdojmë me punë në sheshin George Bush, sikurse që do të vazhdojmë me punë edhe me ishullin urban, sikurse që do të vazhdojmë me punë në gjitha, nuk, ne kemi të gjitha pëlqimet që i kemi të nevojshme në mënyrë në bazë ligjore. Domethënë asgjë jashtë ligjore nuk kemi bo në asnjërin prej projekteve. Kush është tu bo gjëna jashtë ligjore, janë pikërisht këta që po na bllokojnë. Pra kjo qeveri e paaftë, e padishme, e bllokuese. Faleminderit se duhet me shku në... Mbrapa. Mbrapa. Fatos, hajde çani dolëm Ismeti vjen. Rryë veç pak, Agnes. Nes, Po ja Agnes. Sorry. Allah, hey, madam, më pa.